Juristi Kreshnik Spahiu komenton lëshimin e hapësirë të dy satelitëve, Albania 1 dhe Albania 2. Spahiu shprehet se ajo që e bën të dyshoj është mungesa e informacionit për lëshimin e këtyre dy satelitëve. Në një intervistë televizive, Spahiu thekson se duhet të ketë më shumë të dhëna mbi arsyen pse janë hedhur apo sa do të qëndrojnë në hapësirë satelitët. Përmes ironisë, Spahiu thotë se nuk ishte e nevojshme të lëshoheshin satelit për të identifikuar katet pa leje. Informacioni se pse i duhen satelitët është disi i mangët dhe i vetmi informacion që doli është nga hakerat iranian. Ajo çfarë dim është një informacion shumë i shkurtër që lidhet me identifikimin e trojeve të ndërtimit, tokave bujqësore dhe identifikimin e fluksit të trafikut rrugor apo 2-3 çështje të sigurisë. Nëse janë vërtet në funksion të këtyre çështjeve, unë mendoj se këto 6 milionë euro nuk janë shumë. Ajo çfarë më bën të dyshoj është mungesa e transparencës. Nuk mund të dalësh në Facebook dhe të thuash u ngritën këto në ajër, çfarë u ngritën në ajër, pse u ngritën dhe sa kohë do të qëndrojnë në ajër. Nuk mendoj se duhet ngriheshin raketat në qiell për të identifikuar katet pa leje, përfundon Spahiu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.